Dhe dashumisht, takojmë së bashku me Pajgjurën këtu në Report TV dhe këtë pasdite ne do vazhdojmë historinë e familjes Dino, një histori që trajtuam edhe pasditen e djeshme, por një pjesë e historisë u tha ku zonja Floresha Dino ka qenë me mua në studio dhe është në kërkim të niprëve të saj, dy niprëve të cilët janë marrë nga babai dhe kanë dalë jashtë territorit të Shqipërisë. Ne pasditen e djeshme bëm të pamundur të lidheshim dhe me ish dhëndrin e zonjës Floresha, i cili reagoi dhe hodhi shumë akuza ndaj familjes së ish bashkëshortes. Ne kemi përgatitur një material për të kuptuar edhe historinë për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur pas ditën e djeshme dhe rikthehemi në studio për të vazhduar me të tjera fakte të rëndësishme për këtë histori të trisht. Një 36 vjeçare nën e dy fëmijëve prej 2 muajsh nuk ka asnjë kontakt fizik me ta pas ndarjes së bashkëshortit në korrik të këtij viti. Ish bashkëshorti ka kaluar kufirin shqiptar bashkë me dy djemt 8 dhe 11 vjeçar, më datë 28 gusht të këtij viti. Një ditë para se 49 vjeçarit kalonte kufirin në limitet e afatit, nëna u dërgoi një email autoriteteve që mban datën 27 gusht 2020, ku informon se ish bashkëshorti po kalon fëmijët në kufi me pasaporta greke, të cilat skadonin më datë 28 gusht 2020. Ajo shpreh shqetësimin se EL dhe AL nuk do të kenë mundësi të ndjekin shkollën dhe se të drejtën e rinovimit të pasaportave e ka nëna, e cila e ka të pamundur të udhtojë drejt Greqisë për t'u anëzjerë. Ditën që 36 vjeçaria paraqiti kërkesën për divorc, në fund të muajit maj të vitit 2019, niste kalvari i peripecive që nëna e dy fëmijëve ka nëpër dyert e gjykatave. 49 vjeçari kërkoi dy urdhra mbrojtje nga komisariati nr. 2. Një urdhër mbrojtje u lëshua më datë 26 shkurt të vitit 2020. Me këtë urdhër mbrojtje, gjykata mori vendimin që çiftet jetonte në të njëjtën banesë, por duke e urdhëruar nënën të mos kërcënoj fëmijët dhe të mos u afrohet në një distancë prej 3 metrash. Ndërsa në një tjetër vendim nga gjykata për urdhër mbrojtje që mban datën 4 tetor 2019, nënës i jepej drejta të udhtoj vetëm me fëmijët e mitur jashtë territorit shqiptar për pushime, argëtime shërbime shëndetësore pa autorizimin e të paditurit ish bashkëshortit të saj, AL. Me kalimin e tij jashtë kufive, ish bashkëshorti AL pretendon se e ka kryer me qëllim rinovimin e pasaportave greke për fëmijët, si dhe faktin që efektet e urdhit të mbrojtjes për të drejtën e tij të udhtoj me ta pa marrë autorizimin nga nëna, ishin deri më datë 4 tetor 2020, efekshmëria e cilit ka përfunduar, por fëmijët ndodhen ende në Greqi. E gjendur përpara një fakti të kryer, së fundmi, nëna e tyre ka lëshuar një prokurë të posaçme për nxjerrjen e një leje kalimi 24 orëshe nga ambasada shqiptare në Athinë me qëllim kthimin e fëmijëve në Shqipëri. Gruaja nga Tirana jetoi prej 10 vitesh në ndhunën psikologjike të ish bashkëshortit të saj nga fjeri, deri ditën kur vendosi të kërkojë ndarjen prej tij. Divorci i cili përfundoi më 17 korrik të këtij viti, ku gjykata vendosi që dy fëmijët e mitur t'i kalojnë nën kujdestari babait. Por përveç këtyre dokumenteve, 36 vjeçaria vënë në dispozicion edhe një pasaportë të ish bashkëshortit, ku ambasada amerikane në Athinë ia ka refuzuar në vitin 1998. Ndaj për nënën e dy fëmijëve, kjo është një hakmarrje nga ish bashkëshorti, i cili e kërcënon se nëse ajo nuk i jep autorizimin për nxjerrjen e pasaportave greke, ajo nuk do t'i shohë më kurrë fëmijët. Por çfarë deklaroi një ditë më parë ish bashkëshorti, ndërsa në studion e emisionit Pajgjurm, ai hedh akuza të rënda ndaj ish vjerrës së tij. Kjo gjyshe së bashku me ish bashkëshorten tuaj ka më se 2 muaj që nuk ka asnjë kontakt me fëmijët. Po, është vërtet. Ditë për ditë flet në telefon nga 4-5 herë në ditë. Flet në telefon 4-5 herë në ditë me fëmijët. Pra, ju po më deklaroni që nëna flet me fëmijët. Po. Për këtë mund t'i dërgoj dhe numrin e fëmijëve, t'i telefononi direkt të fëmijëve, sa herë flet nëna me fëmijët. Po aktualisht fëmijët ku ndodhen? Edhe në dytën natës. Edhe në dytën natës. Po aktualisht fëmijët ku ndodhen? Aktualisht fëmijët ndodhen në Greqi për arsye se nëna krijon situata problematike që të më bëjë mua në probleme me shtetin, se nuk u jep, unë kemi bërë 2 gjyqe rjesht që nëna të japi fëmijëve të drejtën të marrin pasaportën dhe të kthehet në Shqipëri. Dje ishe seanca tjetër e gjyqit. Po është normale, zotri, jo, po ju që ju të moment, më falë, më falë. Ju vetë aktualisht ndodheni në Shqipëri. Aktualisht ku jeni? Unë aktualisht jam në Shqipëri se isha dje për gjyqin e fëmijëve për të marrë të drejtën të sjellë fëmijët, e nëna nuk ia jep të drejtën që të vinë. Kush i mban fëmijët tuaj në Greqi në këto momente? Fëmijët e mi në Greqi i mban halla ime, gocë e hallës time, edhe një kostisht, edhe një babysitter. Juve e dini që fëmijët, edhe pse mund të kenë pasaportat huaja, nuk mund të dalin nga kufiri Shqipërisë
pa lejen e prindrit tjetër. Bravo, po. Çfarë do lloj dokumenti? Priti. I siguruar. Okay, tjetër vazhdo të lutem, vazhdo. Çfarë do lloj? Ja, ja, po, nimit, po s'kam mbaruar më dëgjoj mua, jam minutë, dëgjoj mua. Ti mos më trego rregullat, ti më trego më bëj. Ora, më dëgjoj çfarë të them un tani. Ju lutem, ju lutem. Çfarë do lloj dokumenti? Kush e ka mohuar? Për këtë nuk vendos un, as ti. Po ju ja keni mohuar zotri. Ti marrësh fëmijët, i largosh nga Shqipëria, ky është mohim. Zonj, unë e di që ti do Zonj, unë e di ti do që të bësh gjëra sa më tragjike se të intereson programin. Jo, në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute, ju nuk arrini të kuptoni zotri që i keni bërë ju gjëra tragjike për fëmijët tuaj. Mos hyjë zo fëmijët për interesat e tua personale. Jo, nuk kam asnjë interes personal dhe ju garantoj që ish vjerën tuaj që kam këtu në studio e kam takuar vetëm përpara 2 ditëve ku erdhi dhe denoncoi rastin. E ndoshëm kronikën, më sakt materialin se çfarë ka ndodhur përpara 24 orëve në studion e emisionit pa gjurmë dhe unë përshëndes zonjën Floresha Dino, e cila ndodhet sërish me mua. Përshëndetje dhe mirëseerdhe. Falenderoj televizorin tuaj, juve si staf që gjeta një dritare të vitë qaj halli dhe të bëhet një zgjidhje atyre fëmijëve. Të vënë në shkollë, të arsimohen, këtu fëmijët i çojnë në Q5 vjeç, që të fiton një vit shkollor dhe fëmijët e humbin kot. Përse një për një kapriço të babait. Ndërkohë, përballë keni zonjën Asie Kopronska, aktiviste nga shoqëria civile, përshëndetje dhe mirëseerdhe sërish në studio. Avokati Asaf Ajderaj, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Mirësejeta. E vazhdojmë sërish historinë ku e lam dhe fëmijët janë pa shkollë momentalisht. Momentalisht janë pa shkollë, prokurën e kemi çuar, nuk shkon në ambasadë kur të gjitha bëhen online. Dhe ka kemi folur dhe me ambasadën, ka kalimshe 24 orëshe të kaloj, mund të vinë ambasadën greke këtu të aplikoj për pasaportat, që është nevoja që të mbaj fëmijët andeja. Përse është nevoja të mbaj fëmijët andej të marri pasaportën andej dhe kërkon autorizim nga gjykata këte? Përse? Kur nënën e ka kërcënua, i thot që fëmijët ti nuk e për t'i parë. Nuk e për t'i parë fëmijët, si nëna mund t'ja japja të pasaportë? Kur shumë mirë është ambasada greke këtu dhe aplikojnë, pse mund të ta vështirësoj gjën? Pse mund t'i mbaj peng fëmijët atje? Si mund t'ja japi çupa? Edhe gjykata nuk e di që si a i mban peng dy fëmijë, ka shkelur udrin e mbrojtjes, ka shkelur i mohon takimin nënës. Gjithë të cilën gjykata ka vendosur datat e takimit që fëmijët duhet të kenë me nënën e tyre. Edhe me këtë, dhe kanë 2 muaj e gjysë fëmijët mbajnë peng dhe kërkon kur një gjyqtare farie ja rëzojti këtë autorizim dhe ngre pa ditë tjetër për t'i hequr përgjegjësinë prindërore nënës dhe të marri nga gjykata autorizim prap për kohë të gjatë. Pas ditën e djeshme ne kishim në një lidhje telefonike ish dhëndrin tuaj i cili ka deklaruar që sot do vdhëtonte sërish drejt Athinës. Pa. Nuk e dim nëse ndodhet në Tiranë apo është larguar, ai deklaroi që do nisej drejt Athinës tek dy fëmijët. Ai pretendoi që nuk kishte marrë një prokur nga ish bashkëshortja, pra nga vajza juaj, për kalimin e dy fëmijëve dhe kjo është arsyeja që fëmijët kanë ngelur në një farë mënyrë peng në shtetin grek. Por, ju na e keni vënë dispozicion, ndërkohë atë dokumente ka dhe avokati, regjia edhe na ndihmon, ku nëna e dy fëmijëve ka lëshuar një prokur të posaçme për kalimin e dy fëmijëve për ardhmë 24 orëshe për ardhmën e tyre në Shqipëri. Dhe këtë zarf prokurën e kemi nisur me top linesin, me autobusin, dhe këtë zarf me faturën që është marrë vula apostile dhe fatura e anxhesis të top linesit, vajza ka treguar në gjykat që zonja gjyqtare... Po ku ka mbërritu kjo prokur? Kjo prokur... E ka marrë baba i fëmijëve? E ka marrë që para 3-4 ditve që prokura s'ka dojti. Po, së të ishte 24 orëshe. Një muaj dhe kemi marrë vazhdimisht top linesin, zyrën në Athinë dhe i kemi thënë, ju lutem, mos na humni atë prokur vetëm sa të vi i Zoti. Në qoftë se nuk e merr i Zoti, unë do bëj pagesën dhe të na kthehet pra mbrapsh. Dhe ka vajtur para një jave që ka skaduar.
Zonja Floresha, ju çfarë dyshoni? Çfarë dyshoni? Dyshoni se ky baba do këta fëmijë i marri, ti paisi me pasaport grek dhe më pas të dali dhe jashtë kontinentit evropian? Po, se e ka kërcënuar që unë fëmijët nuk e përtipar, unë do t'i çoj në Amerikë të njerëzit e mi. Dhe të përfitoj për veten e ti, të jetë i lirë në për Evropë me atë pasaport që të marri nga fëmijët. Ndërkohë, avokati ka patur në dispozicion të gjitha dokumentat. Po, zonja, ju, pas ditën e djeshme, i quajtët një skandal, edhe vendimin e gjukatës, një vendim ku i lejohesh babait pa një prokur të udhëtonte me dy fëmijët e mitur jashtë Shqipërisë. Ato që ka relatoi zonja këtu në studio, po, janë vërtet të drithëruse. Të marrësh dy fëmijë të mitur dhe t'i izolosh në Greqi, lë shumë për të shëruar për këtë do që ndigjon. Në aspektin ligjor, ajo është heqja e lirivës së të miturit. Sepse ke kufizuar e ke vendosur në një vend që nuk dije se ku, dhe nuk dijet me kë, thuhet që mund të jetë me fillimisht me të halla, pasanaj në doli gocë hallës. Pra, që smerët veshë e punë sësies. Se ku prandaj, qëndroj fëmijët këto ditë. Prandaj, komentet e tepër të aktu janë fukaralek. Duke, fëmijët ka nënën... Duke kaluar, duke, po kalon koha. Urgjentësishtë, urgjentësishtë, duhet njoftuar drejtoria e policisë shtetit, që në përmjet organeve të sa Interpolit, të ndërhyjnë homologun e saj në Afinë, për të marrë fëmijët dhe sjell, për të gjetur, marrë dhe sjell fëmijët në Shqipëri. Dhe të cilët, pasi ti nështrohen edhe një vizite mjekësore, sepse nuk dihet ç'është bërë me ta. Zotëria pretendoi që do mbrinte në Athinë dhe do bënte një video fëmijëve për ta i dërguar ne në redaksi, për të treguar edhe për shtypjen e fëmijëve, ndaj nënës së tyre, ndërkohë që ata janë thjesht të mitur. E kuptoj. Odeta, po, zonja Fersh. Para nga fillim, nga shtatori, i dërgon nga telefonat e çunave, i dërgon mësuseve të shkollës ku janë fëmijët. Po. Që mësuse të lutem na ndihmo se mami nuk do babi na i shfryj ne që të rim në nuk na jep pasaportën. Gjoja, sikur i shkruanin. Pra, fëmijët, që i drejtoheshin mësueses, t'i ndihmonte me situatën që ishin. Po, sikur i ndihmonin, sikur i kërkonin ndihmë fëmijët, kur ndërkohë mesazhin ja kishte bërë babai. Si e zbuluat që këtë mesazh e bënte babai dhe përdorte fëmijët? Po, se kishte dërguar mësueses më mbrapa fëmijët që mësuese na fal. Nuk e kemi bërë ne atë mesazh. Vemi kemi bërë denoncim dy herë në polici. Për fëmijët. Kemi vajtë në prokurori, prokurori Toto, nuk e di si e ka mbi emrin, po pak e ka mbyllur. Nuk është vepër penale. Prokuroria e mbyll. Ka dërguar vajza çupa në 17 shtator. E kam edhe këtu kërkesën. Ardi Veliut, Leshajt. E qartë, i është drejtuar institucioneve. As edhe një përgjigje. Kur ka bërë vajza në 28 çupa, në 28 gusht, i ka bërë emigracionit, kufirit, emailin, që ju lutem mos më kalojnë fëmijët. Vërtet ata kanë një pasaport, nga gjukata, po pasaporta skadon. Është afat i fundit. Dhe përgjigja që i vjen nga emigracioni kufirit, thot që ata janë shtetas të huaj dhe nuk mund t'i ndalojnë. I kthen përgjigje vajza prap. I thot, ju lutem zotri, thot, ata fëmijë përveç asaj pasaporte deri në vitin 2017 kanë patur dhe pasaportë shqiptare. Në radhë të parë ata janë shtetas shqiptar. Dhe kur kalojnë kufirin, mos më thoni që janë shtetas të huaj, se ata kanë në Teams del që ata kanë patur dhe një pasaportë shqiptare. E kuptoj, por e kanë ndruar në shtetësi. Në fakt, më e thjesht fare, për moshën në pasaportën, po e zëm në pasaportën greke, është mosha e tyre, 8 dhe 11 vjet. Po, janë të mitur. Po, fëmijët e mitur pa lejen të prindit tjetër nuk mund të kalojnë kufirin. Çështja është e thjesht dhe kaq. Më fal. Unë kuptoj, por atëherë duhet ta sqaroj dhe ta rikujtoj. Babai ka shfrytëzuar një vendim gjykate e cila i cili kishte mbaruar. Kishte vendosur, jo, kishte mbaruar akoma kur kaloi ti. Pun ditësh dhe mbaronte afati, si ishte një vjeçar
Po, para një muaj se të skadonte ai vendim, shkruash pikërisht nga një gjyqtare e cila kishte marrë vendimin që fëmijët, dy të miturit kanë të drejtë të dalin jashtë Shqipërisë me njërin nga prindrit pa prokurën. E por është taksative që pa lejen të prindit tjetër, por, fëmija të lutet. Jam dakord, megjithëse ky është një vendim korruptiv, ashtu siç folëm dje. Më fal, është taksative, të lutem, është taksative për ata që kur fëmijët në këtë mosh kalojnë me njërin prind, duhet pa tjetër tjetë edhe leja e prindit tjetër. Një prokur që jo, prindit tjetër. Po pra, prokura është leja. Po. Pra, jo vendimi gjukatës, le të flasi avokati, sepse po, avokati e dimë ka shumë të drejtë. Zonja, argumenton më mirë. Por gjithsesi, ky vendim ka diskutim me odet afare këto. Vendimi që ka, ka vend për ai diskutim. Ai baba ka shfrytëzuar këtë vendim gjykate, ka marrë fëmijë dhe është larguar. Ka shfrytëzuar ai, janë ata atje që e kanë lejuar. Por, dhe ata me sa duket por ai thotë unë nuk e kam shkelur ligjin. Kam pasur një vendim gjykate dhe kam dalë me dy fëmijë. Argumentoj, të argumentoj avokati. Vendimi që ka dhënë gjykata është i kundralishëm. Është i kundralishëm. Është i kundralishëm. Nuk ndodh këtë problem. Për këtë problem, duhet që sistemi drejtësisë ti marrë këto vendime dhe të nxjerrë konkluzion se me çfarë gjyqtar ka të bëjë. Dhe çfarë gjyqtar ka të bëjë. Avokat, nuk ndodh të ketë vendime të tilla që njëri prind të marrë fëmijët e mitur me një vendim gjykate pa marrë prokurën e prindit tjetër. Vendimi i tyre ka nxitur dhe ka ushqyer një vepër të rëndë penale. Është marrë liria e fëmijëve. Kjo është e pa diskutushme. E qartë. Pra, nuk ndodh. Pra, të mohosh të drejtën ligjore, të prindit biologjik, duke argumentuar se unë marr një vendim, vendosëm si gjykat, është në kundërshtim me gjithë procedurën ligjore. Por, gjithsesi, sepse, po? Sepse, ajo në radhë parë është nëna e fëmijëve. E para. Është nëna e fëmijëve. E dyta, atë pasaport që kanë marrë fëmijët në Greqi e kanë marrë saj të kësaj nëne sepse kjo është me origjinë greke. E qartë. Me origjinë greke. Dhe si e tillë, normalisht që kjo ishte e detyruar, por dhe ligjësuar që t'i shoqëronte fëmijët në shtetin grek për të zbatuar procedurat ligjore për të marrë pasaportin. Ka ambasad këtu avokat? E para, në qofë se do vish atje. E dyta, është ambasada greke. Ka nevojë të vjen në Greqi ata fare. Është ambasada greke. Ne ata mund të aplikojnë pasaportat këtej. Ne pyeta për qëllimin. Çfarë qëllimi? I tha, unë jam në punë, i tha, çupa, unë jam në punë, nuk mund të lëviz. Shkojmë në ambasadë edhe aplikojmë këtu. Po. Se duhet të vemi deri në Athinë? Tani qëllimet e ti të di, më fal, qëllimet e ti të djallëzuara dhe ku e kishte, i mori fëmijët dhe iku. Ai të paktën ka deklaruar pas ditën e djeshme që u largova, i largova fëmijën nga Shqipëria për shkak të konfliktit që kishte me vajzën tuaj, ku në i farë mënyre po ushtronte presion dhe po kërcënonte dy fëmijët e veqë. Dhe nuk fjallë dhe i ta në lidhje me këtë gjë. Dhe fjallët e zonës. Të them dy fjallë në lidhje me këtë. Pa tjetër. Që situata midis çiftit është e rënduar, kjo është e dukshme dhe nuk diskutohet. Por viktima janë fëmijët. Më falë, që midis tyre ka konflikte dhe aty mund të ketë edhe inate ku përfshihen edhe pretendimet për pasurinë, përderisa i ka një pasuri, kjo është e besueshme. Pra, ne nuk i vëmë në diskutim këto pjesë të tij, por pjesa që është shumë e rëndë është përgjegjësia e madhe dhe e drejta që ai vë vete si një lloj vetgjegjësie për të kryer çdo veprim ndaj fëmijëve, duke akuzuar ish bashkëshorten se ushtron dhunë, se nga ajo mundet që fëmijët ta psojnë, etjera etjera, ndërkohë që për ne tashmë është e dukshme që është pikërisht marrja në atë mënyrë, lënja hallës apo vajzës hallës sikur ato të jenë perëndesha, ato nënën e vërtet e kanë nuk mund, ta zvendësojnë kurrë. Jo që ka një gjykat që shprehet për këtë gjë dhe të gjitha veprimet e tij dhe sikur ai të ketë në vende të veçanta të drejtë. Por ja pra, janë të kundra, janë të kundralishme. Atëherë këtu duhet veproj ligji. Avokati e tha shumë bukur. Avokat, ky njeri ka shkelur ligjin. Po.
Ju thoni ai ka shkelu ligjin, ka marr dy fëmijët i ka çuar në Greqi. Ky person ka ardhur ditë, ka disa ditë që fëmijët janë hequr nga procesi mësimor. Janë hequr nga procesi mësimor, janë hequr nga nëna e para, edhe nga nëna e cila nuk ka drejt të takojë për shkak të largësisë. Por avokat, të lutem. Gjyshja, nëna kanë bërë denoncim në polici. Ky zotëri vjen pa problem në Shqipëri. Po, ditën e dashme ai ishte në Shqipëri. U paraqit në gjykatë dhe u largua sërish. Drejt Greqisë të fëmijëve. Ka fituar 15 ditë beta. Sikur ky person nuk ka shkelur ligjin, pasi institucionet nuk po veprojnë. Iku një javë, erdhi prapë ardhi të shtunë. Do të thotë, erdhi në 12 ato. Qëndroi 15 ditë. Iku një javë, erdhi prapë të shtunë. Ditën e dieshme ai kur ishte në lidhje telefonike me emisionin Bajgjum, deklaroi që jam në Shqipëri dhe jam në Tiranë. Mbaret se çfarë kallëzimi kanë bërë këtë interesuari. Përëmbim fëmijë. Çfarë kallëzimi kanë bërë? Që ka shkelur urdhrin e mbrojtjes. E keni aty vetë? Nëse nëse është bërë kopje aty të me vete, nuk e ka kallëzimin e fundit që ka bërë. Po, ja, po avokat. Nëse është bërë ky kallëzim penal për rrëmbim të fëmijëve, po. Dhe organi i prokurorisë e ka bërë një kërkesë për pushimin e ka mbyllur. E kësaj çështje, po. Atëherë këta kanë të drejtë ligjore që ta ankimojnë me atë vendim të prokurorisë në gjykatë, sepse prokuroria nuk pushon asnjë vendim pa e kaluar në gjykatë. E qartë. Atëherë në gjykatë ku këta kanë marrë pjesë, duhet ta kenë ankimuar atë vendim. E keni ankimuar këtë të prokurorisë? Po. Neve le që pardje morën vesë, nuk shkoni prokurisë na jepte njerëz sqarime. Nuk merrni përgjigje. Jo përgjigje, pardje kemi gjetur. Është e drejta juaj ligjore që këtë vendim që ka marrë gjykata. Po. Që ka pranuar gjykata kërkesë e prokurorit për pushimin e çështjes, ju keni drejtë ligjore ta ankimoni. Po i njëta gjykatë që jep një vendim që nëna ka të drejtat e takimit me fëmijët në data të caktuara që sot nuk realizohen dhe kjo vërtetohet se fëmijët kanë dalë jashtë Shqipërisë, e njëta gjykatë e mbyll. Tani i zë derën familjarit. Çfarë po ndodh? Ndaj tham zonja Odeta që Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili është ngritur aktualisht, si dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë që janë dy institucione paralele, më kupton, që çdo njëra ka detyrat e tyre funksionale, duhen vënë dieni për këto probleme jashtëzakonisht shqetësuese në sistemin e drejtësisë. Për faktin se, duke i vënë në dieni ata, atëherë ata janë të detyruar që të insistojnë dhe në të njëjtin kohë të inspektojnë këto vendime. Mua m'vjen keq që çdo ditë dhe në raste të tilla kam frikë. E vetmja histori në që keni ardhur në emisionin Bajgjum jam të shumtë ato nëna të cilat më sakt edhe baballar, kemi të dyja palët ku nëna marrin fëmijët, largohen dhe baballarët s'kan drejt i takojnë edhe e kundërta. Ndërkohë kolegja ime Elda, po Elda. Kemi një reagim nga babai ish bashkëshortit i cili flet nga Amerika e kemi në lidhje telefonike. Do çoj fëmijët atje ai më sa duket. Kemi gjyshin e fëmijëve, gjyshin nga anë e babait. Dakord. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Të falenderoj që na more në telefon dhe i njoftuar për emisionin pa gjurmë edhe pse jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Alo. Po, më dëgjoni? Faleminderit shumë mirë, po faleminderit edhe pak. Do më të pushojnë ata që janë personel aty të më dëgjojnë mua një herë. Pastaj në qoftë se ka një pyetje, unë jam i gatshëm t'i jap. Po vetëm të shpjegoj. Po. Jam gjyshi. Jam 77 vjeç. Kam 3 fëmijë. 2 i kam në Amerikë dhe 1 e kam në Tiranë për të cilin vetë janë sot. Po. Djalit mas i kam bërë bashkim familjar para 12 vjetësh. Dhe para 2 vjetësh, unë kam ardhur në pjesë në Shqipëri për të i prua dokumentacioni sepse i doli data e për intervjisën në ambasadën amerikane në Amerikë. Po. Një po që ndodhi, baba i qupës, po sa mori vesh, sepse qupës i ka dalë drejta e bashkimit familjar, po. Po e agresua dhe u bë bish kundra qupës tia. E ka fjallën për bashkë shokin të rojë. Me njerë mori masa për dandar. Po, po. Për dandar. Gjatë kësaj kohë, ne në unë si prind, u përpoqëm deri në gushtin e vitit kaluar,
jemi të pjekur për një bashkim të qipë. Një për e pa mundër se baba i qupës u thronë të dhunë ndaj qupës, psikologike. Baba i qupës bashkëtute me qupën dhe me djallin tim në një mërtes, në një shtëpi. Po. Si ka mundësit që djalli imi pas ka shtruar të dhunë, sa qupë, kur në aty kanë qenë prindrit? Kemi të uar të gjithë bashkë, kemi qëndruar për 4 vjetë. E mamas qupës. Ndërsa rita fëmit, po, në shtëpi. Po, kanë qëndruar bashkë për 4 vite, në një ambient, në një shtëpi. Jo për 4 vite, jo për 4 vite, po për 10 vite. Të lutem, zotni, të lutem, kur ka qënë i vogli, kur ka qënë i vogli, 2 vjeç, unë jam largua në shpinë ti me ke kopshi zoologjik. Të lutem shumë. Gjenjen, gjenjen. Të lutem, të lutem, nuk jam, nuk... Dëgjo, kur bënde djali tënd atë të komunaj Parisit, nuk ishte të mbaron të atë shita shtëpin time. Shita shtëpin për të ndikmuar djalin tënd. Kur foli ajo, nuk fola unë. Po, por gjithsesi, po s'keni faju. Këto s'kanë. Po, ne po ju dëgjojmë, por duhet të më mirë kuptoni. Foli atij djalit, ja, e dëgjoj. Të kthej fëmit si gjysh që je. Nuk jam ohon njeri. Është babai atyre fëmijëve. Unë thjesht kërkoj si gjyshe të vinë të vazhdojnë shkollën këtu, zotri. Dakor, atë jepi si gjysh që je mend të djalit. Të vazhdojnë shkollën fëmit, mos u mbasi viti shkollor. Ajo nuk ka respekt. Ajo nuk ka patur dhe nuk ka respekt. Duhet ta mirë kuptojmë, është një gjyshe e rrituar e cila... Ajo ka një burr matarpas. Të lutem. Mos të kalojmë në ofendime personale, të lutem. Të lutem shumë. Të lutem. Pavarësisht se kjo marrëdhënie ka mbaruar... Po. Burri kësaj që mua nuk më le të flas, është matrapas. Të lutem, zotri, mos më detyro ta mbyll këtë lidhje telefonike. Të tregojmë pak qytetari dhe edukat, të lutem. Atëre, nuk do flasim për krushkun tënd, por do flasim për djali dhe ish nusën e djalit tënd dhe për dy niprit. Ky është thelbi, të lutem. Tashti, më dëgjoj tash mua. Djali i ka çuar fëmijët në bashkëpunim, në bashkërendim, burrë grua, fëmijët në Greqi. Dhe djali ka çuar kësaj gruas, no, i ka kërkuar djalit tim 150 euro, që s'kam para për të vajtë. Dhe djali im ja vlatin 150 euro, kjo bashkë... Po mirë, këto janë detaje, të lutem, këto janë detaje që nuk kanë shumë rëndësi. Ju si gjysh, jeni dakord që nëna mos takohet me fëmijët? Dijo, gënjen. Jo, po ju bëj një pyetje. Ajo ka shpinë në Greqi, dhe të shkoj të bejti të takoj të marë të dhja. Ne nuk... Zotri, nuk jeni ju askushi, as unë të detyrojmë njerëzit të jetojnë si që duam ne. Ajo ka vendosur të jetojnë në Shqipëri, në vëndin e saj, këtu do të marri dhe fëmijët, jetoj së bashku me fëmijët. Edhe pse ka marrë në shtetësi greke, ajo kërkon të jetojnë në Shqipëri. Dhe ne nuk mund të detyrojmë njerëzit të jetojnë në Greqi, sepse kështu duam ne. Më mirë kuptoj për këtë pjesë. Unë po ju bëj një pyetje. A okej, po gjithë ju mund të bëni pyetje, po e dëgjojmë. Edhe njerë nuk u dëgjova, ju lutem. Dhe lutem shumë, i përja të zonjës, që është përbuar me njërë e njërë, për të e njërë sotë. Edhe njerë të lutem, se unë nuk po e dëgjojmë mirë. Kjo zonjë, qëfar ka bërë dhe njerë të lutem? Kjo zonjë? Po? I jam paguar për këtë emision. Ka paguar kjo zonjë për këtë emision? Po. Atëherë mund të përgjigjesh. Ja, të lutem, po tani do t'i japun përgjigje se nuk do toleroj unë. Ku e ke këtë fakt? Ku edhe një herë ta kuptojm qartë. Ku t'ja ka paguar para zonja? Ajo zonja që komo nuk i dëmë të tregon se ajo ka marrë para të mëdha dhe pandan për mua. Ka marrë para të madhe, nuk kuptoj regjia, të lutem pak audio, se nuk po keq kuptohemi. Ja më një avash, të lutem. Po. Ajo zonja, psikologe, si nuk le mua të flas, më bindë mua, ti ka marrë para të madhe, në blokon mua të më të kratë. Psikologja në gjukatë. Ajo psikologja, psikologja që ka mundu këtu në studio, ka marrë para. Po. Edhe më blokon mua të kratë. Atëherë të lutem tani, tregoni pak serioz.
Sepse është dhe psikologja, është dhe zonja, le ta deklaroj se ku ti ka paguar para. Ku ti keni paguar para për bërë këtë emision? Nuk e di zotia. Se është e turpshme, është e turpshme dhe unë nuk mund të toleroj. Tani të lutem mos dil nga tema, mos dil nga tema, të lutem, mos dil nga tema tani se këto janë gjëra që nuk kanë kuptime. Kupton çfarë po thoni? Ju lutem, ju respektoj për moshën. Keni moshën e babait tim, por nuk ju toleroj, ju lutem. Të jepni këtë hipni këto akuza për të ftuarit e mi. Zotri i dashur, ju si gjysh. Pranoni që fëmijët mos takohen më me nënën e tyre ashtu siç po veprojnë djalin juaj? Ajo nëna që po ju pyes, po ju pyes, keni një përgjigje. Po si është gënjeshtër zotri? Zotri, të lutem, për 10 vite ka që nusja e djalit tuaj, tregoni pak qytetari. Keni vite që jetoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju lutem, tregoni pak qytetari. E keni patur për 10 vite nusën e djalit dhe sot ajo nuk është e mirë për ju. Ju lutem, çifti ka vendosur të divorcohet, ndoshta ju, më i madh në mosh, duhet të veproni ndryshe. Duhet gjeni gjuhën e përbashkët, që fëmijët të takojnë dhe nënën dhe babain. Gjukata ja ka vendosur fëmijët të jetojnë me babain, por jo të pengojnë nënën të takojnë. Mua do më lesh të flas. Jo, un po të lë, por ama nuk do të lë të flasësh se çfarë mendoni ju dhe dyshoni ju. Të akuzosh të ftuarit e mi, un nuk mund të lejoj. Do t'ja kthesh, patjetër. Po. O zonjë, hangë e minuta duke folur ti dhe po flas unë. Po zotri, ju dëgjova. Bie kë zonjë e ka nisur rastimi ma fundi dhe jo ma kota. A tere u përta të fëtë të nojë. Që, po të shkullet e kalë të unë dhe gri. Po pra, ndërko... Dhe dhe mua të flasë, anë po me letë kifë mua të flasë. Unë po ju lë të flisni, po ju dëgjoj ndërko. Po në dëgjoj. Po, po ju dëgjoj. Mes janë për kur, për kalë, për kërë me të gushtë në vitit të një. Po të shumë dëgjoj e mua. Mes janë për kërë me të gushtë në vitit të një. Kje piloj ajo zorin e të qadimit. Atë vit, atë vit. Po? Në rajoni në një të bërë të kërës, kam bëjër unë, dhe gruja, dhe i tregojnë nga për polisë, një që aty, në raporta, dhe i kërkoni që kur djali jonë. Polisë nuk të rëpajtë, djali jonë është brenda bërë, pashtë, sepse e nga rao me djerën, O, zotri, të luta, më mirë kuptoni se dhe unë kam shumë kohë në dispozicion. Por e marim të mirë qënë që nëna e fëmijëve nuk ka qënë një nën korekte në marrëdhëniet me bashkëshortin dhe është divorcuar. E marim të mirë qënë. Por kjo nuk i jep të drejtë djalit tuaj të marri dy fëmijë dhe t'i largojnë nga Shqipëria dhe t'ja pengojnë nënës takimin me fëmijët. Po e ava gjukata me motër. Po gjukata i ka dhëmë kujdestarin. Jo. Po avokatë lutë. Po, avokati do fisni dhe pa tjetër. Ishte që sharaka. Jo, jo, sështë. Ja, e dëgjojnë dhe... Zotëri, se po që të themë përgjithë. Pa tjetër dhe aftër. Zotëri, të lutë më dëgjojnë. Po, avokatë, po. Zotëri, më dëgjojnë të lutë. Po. Të falderoj që po bashkë mi se dojnë se bashkë. Të lutëm shumë. Në fund jetë mendimit të dua. Zotë i avokat. Po s'ka kohë, nuk kemi kohë. Ka i shumë i parëndësishëm me të rëqësje. Zotë i avokat, po të se dhe njerë. Në bjullë e kojnë edhe rrjetë të digra mua dhe i fund. Dëgjo, zotëri. Avokat. Me këtë mënyrë të folur që më bënd ti mua, je shumë gabim dhe me ato mendimet të shprehura ke shëru ligjë. Atere. Po shpif, zotëri. Zotri, duke argumentuar dhe duke thënë që jini paguar. Jo, zotri. Edhe gjukata ka gabuar, zotri. Dhe nuk mund ta marrësh në një qendër vendimin e gjukatës, nuk ka marrë formën e prerë. Nuk ka marrë formën e prerë, zotri. Do të kërkosh falur mua, zotri. Atëre, zotri, zotri. Po, takojmë ku të duash, do vi pastaj se do të lutem, të lutem. Atëre, zotri. Por je kundër ligjit. Po. Ja, kështu si po themu. Jënë përgjësime ligjë, zotri. Atere, të lutem, zotri. Të lutem. Atere, të lutem, sepse unë nuk kam shumë kohë në dispozicion, por gjithsesi, unë ju respektova dhe ju kam lënë minutat të tëra, apo ju dëgjoj, por akoma nuk e kam kuptuar thelbin.
Ne në këtë studio, unë po të sqaroj... Jo, të lutem, por nuk kemi kohë në dispozicion, më mirë kupto për këtë pjesë. Misioni i këti emisionit, unë po të sqaroj thelbin e emisionit që të më sqaroni dhe ju thelbin tuaj, zotri, që unë t'ju kuptoj, se nuk arri do t'ju kuptoj. Dhe, i thoi avokatet të shojtë i të plasun. Por regullat nuk i vendos ti këtu, zotri. Regullat nuk i vendos ti, të lutem. Atere po. Alo. Po. Alo. Ju dëgjoj. Shikor raportin 75-75, të vitit 2019, po? Të gushtit 2019, kur të regonë se që djalin tim e kanë dëluar barbarisht të tre nusja, vjera dhe birri, e kanë rao kejtë. Në para policisë, dhe kam dëshmitar edhe kamarierin, kam banatierin e lokalit që ndodhe para po, lokalit, po kam dëshmitar edhe një policë që ka denoncuar në polici. Po, djalin tuaj e rau gruaja dhe i vazhdoj sërish të qëndronte me grua në të njëtën shtëpi. Jo. A ka qëndron me gruaja. Gruaja, një benim shmos që djalin pajtoj është e grua. Por gruaja pajtë zbudesh, indekej jati, i jati i jetë urdhër. Ne ishte e fari fërkoje këtu të thash. Jo, që nuk zonj. Këshillova më sa. Po zonj. Ju dëgjoj. Të pëlqen që un të flas të vërtetën. Në kupton? Zotri, për hir së vërtetës, në këtë mision që kam, nuk dua t'ju besoj as ju, as zonjës që kam në studio, por dokumentave. Dokumentave që kanë lëshuar institucione, zotri. Atyre ju besoj. Emisionin të një anshëm. Jo, në mënyrë absolute. Djalin tuaj e kemi pasur në telefon. Pas ditën e djeshme i kam kërkuar leje ta kisha edhe këtë pas dite dhe nuk pranoj të ishte. Ju lutem për këtë pjesë. Po unë ndërkohë... Djali im ka ikur, djali im ka ikur, sot kemë djesë në gjëqe, që që për dje kishe gjyqë për të mbrojnë e të mire, që të prakë në gjëqe të mire. Zotri, të lutem, dua të bëj dhe pyetjen e fundit. Si do vazhdoj kjo histori? Ju dyshoni që nusja këmeret me ish djalin tuaj, po a i bëtë një të një gjë. Qëfar me ndoni për fëmije? Do t'i lini në Greqi? Qëfar me ndoni? Jo. Po qëfar do bëni? Fëmije do t'vi në Shqipëri, se japin dhe të gjë dhe t'i marri këtë qëtjenit. Kur do vinë fëmije dhe Shqipëri? Sepse këtë kërkon dhe nëna. Këtë kërkon dhe nëna që fëmije t'i ketë në Shqipëri. E po, pa e ka dërguar prokurën. Prokurën ja ka dërguar djali tuaj në Athinë. Për leje kalimi që të fëmijët të hyjnë në Shqipëri. E disa ndodhen në ambasadën greke në Tiranë, në Athinë, 3000 veta në radhë. Unë e kuptoj që edhe për shkak të situatës së pandemisë, por gjithsesi besoj që ju si të rritur, që jeni gjyshrit, si ju edhe zonja që ka në studio që është gjyshe, lërini më rritë. Dhe gjeni gjuhën e përbashkët për ta zgjidhur këtë problem se nuk po e kuptoni, që po hakmerreni me njëri tjetrin dhe po bëni viktima dy të mitur. Kam probleme me këtë lidhje telefonike, gjithsesi ishte gjyshi i dy të miturve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë un kam edhe avokaten. Po, por të lutem tani, të lutem, vazhdoni që ndroni në linjë, pasi në këto momente kam avokaten e ish dhëndrit. Ndërkohë që mund të flasi edhe me avokatin e përshëndesim, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Më vjen keq, por emrin tua, Entela, me Entelën flas. Unë jam Entela Hyseni, po, emri im është shkollaj identifikuar se janë dhe në vendim. Pa tjetër, atëherë Entela, si është situata? A mund na i sqarosh me që jeni avokate pikërisht e babait të dy fëmijëve? Zënja gazetare, që kemi një emision të barabartë për të dyja palve, pa tjetër, dhe juve si drejtuese dhe gjithë panelit, të mos mbaj anën e askujt nga palve që sot të lutem, mos më bëj leksione, emision, sepse është edhe pa vlerë ky moment, më bësh leksione mua, ndërkohë që unë edhe ditën e djeshme jam lutur babait, të jetë pjesë e studios dhe nuk ka pranuar, kështu që nuk ka vend për leksione, por më trego situatën, të lutem. Situata është e tillë, zonjë, po, që Aleksander Lena ka urdhër mbrojtje nga vajza e zonjës që është sot e pranishme aty nga Entela. Ka skaduar ky urdhër mbrojtje? Urdhri mbrojtjes ka mbaruar efektet e tij në muajin shtator të vitit 2020. Po, nuk ka momentalisht një urdhër mbrojtje. Nuk ka, jo, momentalisht nuk ka urdhër mbrojtje. Urdhri mbrojtjes ishte me afat 12 mujor. Po. I mbaroi efektet e tij në shtator të vitit 2020. Po.
Ndërkohë, Aleksandër Lena, për fëmijët e tij të mytur, që dhunoheshin psikologjikisht nga nëna e tyre, ka urdhër mbrojtje në muaj mars të vitit 2020 me afat 3 mujor. Gjatë gjithë pandemisë, fëmijët kanë qenë me urdhër mbrojtje të mbrojtur nga gjykata ndaj dhunës psikologjike të nënës së tyre. Po mi më fal, zonja Aimpela. Po. Pa. Më fal, atë 3 mujor që ishte dhe karantina, fëmijët, ai nëna ishte me fëmijët në shtëpi dhe bënte mësimet online? Nëna ishte në shtëpi me fëmijët, por si? Ishte detyruar. Atëherë çfarë thonë? Ishte detyruar? Nuk mund të jetë të mirë. Mamaja bënte mësim online, lidhej me mësuesët. Po, e bënte mamaja. Çfarë thonë ka bërë mamaja zonja Entela? Nuk ushtronte më dhunë psikologjike, atë dhunë psikologjike që dhe nëna dhe gjyshrit i kanë bërë fëmijët, i kanë të kesh tu, se unë ata fëmijë i kam rritur si yje dhe me një edukat që s'ka më ku të shkoj, zonja Entela. Ti nuk i ke rritur ata fëmijë. Të lutem shumë, ti ke ngritur pa di atje tashi, të lutem, ke ngritur pa di që ti heqësh përgjegjësinë prindërore e mamës. Ai kupton ti si avokate që apo bën? Ti heqi të drejtën prindërore e nënës? Po qa janë to palavra, ishte të përdojnë... E kam aty, e kam aty, ta shi ta shikoj, zonja Entela. Zonja Entela, të lutem. Që po kërkon atë rizimin e nënës... Dhe kërkon e ato rizimin, që të ketë babaj të herë pasenshme, kalimi në kufi, e odis një zonja gjukace, dhe kërkon i prap, zonja Entela. Zonja, të marrë ato rizim, babaj, ti ka dojnë si të dojnë kufirin. Po, dojnë drush pa tjetër. Zonja Entela, të lutem. Unë duhet të plasë të qarëm situatën. Entela, të lutem. Ne këtu nuk qarëm situatën, po të jeshtë gjojmë atë që kemi gjojmë të dhije. Zonja Entela, të lutem. Zonja Entela, të lutem. Jeni drejtuar gjukatës për të hequr të drejtën prindërore e nënës? Po, zonja spikere, gjukatës janë drejtuar për të marrë autorizimin... Pa kërëci ka emërtimi. Me qëfar motivi ti ishet e drejta prindërore nënës? Të lutem, zonja avokate... Me qëllim të kthehe në Shqipëri... Entela... Dhe të ndjekin sistemin e detyrushëm arsimor në nëndjeqar. Entela... Kanë që në mua, që në datën 28 gusht të vitit 2020 që janë në Greqi. Dhe nuk po mund dhe ndohë të vinë në Shqipëri të ndjekë mësimin. Se nëna në Shqipëri... Entela, Entela, të lutem, po si mund të thoni këtë gjë se jeni avokate, ju lutem. Nëna ka dërguar prokurën që fëmijët të kthehen në Shqipëri, të lutem. Po jo prasa të prokurën e kam faktike, është dokument. Në qofte njëri nga prindit në mënyrë abuzive me përgjithë nuk lëshon autorizimin për interesat e fëmijëve. Entela, të lutem, Entela. Po, do flasi dhe avokati i cili një më mirë ligje dhe mos ta marrë unë të kompetencë. Po, avokati. Kolege të përshëndes. Ata avokatu në kam të gjuar që dhije. Kolege të përshëndes. Pa e avokatë, dhe në tjetër që nuk e ditë farësh në atë panel, tu vitë turp një herë me sjedhjen. Jo, jo, po, në fakt vitë turp që e avokate. Të lutem, Entela, Entela, që shkjo gjutë të lutem, Entela. Entela, të lutem, po jo, nuk kemi pse heshtim ne për para dokumentave dhe fakteve. Të lutem, tani. Të lutem. Të lutem. Të lutem. Kolege. Që dokumenti kërkon ti? Atere të lutem. Entela, Entela, të lutem. Entela, të lutem. Kur nëna dërgoj një prokur që fëmijët të kthehen, pse nuk u zbatua nga anë e babajt me që është shkrinë ti juaj? Shumë mirë, sepse prokura është për leje kalimi, ndërkohë që dy fëmijët janë në shtetas grek dhe prokura nuk pi ujë në ambasadën shqiptare, se fëmijët kanë në shtetësi greke dhe drejtojnë vetëm në ambasadën greke. Prandaj, dhe fëmijët kanë vetëm për të ripërsëritur që ta dëgjojmë patjetër. Po avokat. Jo për të marrë leje kalimin, nëse nëna ka interes të sjellë fëmijët, të shkojmë në shtetin grek. Kolege, të përshëndetje. Patësi do t'i urdhër të shkoj apo jo? Ta bëj procedurën nëna, pse nuk e bën nëna procedurën e lejes kalimit ose të pasaportës? Atëherë avokat, po. O kolege, të lutem. Po. Të falenderoj për bashkëbisedimin që po bëjmë. Ne jemi përfaqësues ligjor të palëve. Dhe flasim... Jo, avokat, jo, je një anshëm, i palët si ke në studio, dhe tani. Jo, këtë mos e thuaj. Je tërësish i një anshëm, i palët si ke në studio. Më dëgjon që farë... Po si, e dimi korruptuar, po e dimi të marrë akoma fëmë të prerë. E dimi që vendimi shkallës të parë shikohet nga gjukatat më të larta, që sa pili dhe gjukatat larta... O, kolege, të lute... Një vendim të korruptuar, kur s'ka marrë... Entela, ndoj një herë edhe mund të dëgjoj, Entela. Avokate, më dëgjot të lutem. Po. Më dëgjot të lutem. Juve thatë për para këtu, që mamaja e fëmive ka ushtruar dhunë psikologjike në drejtim të fëmive.
Po ke vendim të vonë shpreh për këtë punë. Të lutem, me çfarë provoni juve këtë? Me sa e provoni? O zoti avokat, le të na thonë të tjerët ne me sa e provon ti. Gjykuani era jo, ka marr fond të prerë, ka vendosur gjykata. Ndërkohë gjykata, gjykata, të tretë që nuk e ka ushtruar. Cila gjykatë zon? Dhe vendimet e gjykatës janë të pacënuara kur janë të fomë. Më vjen keq kolege. Që të mbash anën e palës së kjatë. Më vjen keq kolege. Ndërkohë Intela pranon që në kohën e pandemisë fëmijët studionin me nënën. Duhet të jesh i pa anshëm, zotri. Duhet të jesh i pa anshëm. Entela, ashtu do të jeni dhe ju, Entela. Mendon se çfarë po flet apo? Por e keni klientës. Nuk di mendon se çfarë po flet. E ke ditë se është parim. Je duke u regjistruar. Jo, jo. Atë mund të fjalë. Jo, ma, jo, është akoma më rënd, është akoma më rënd. Do flasësh patjetër. Është akoma më rënd kur i drejtohen gjykatës dhe të jeshin edhe të drejtën prindërore dhe kjo është akoma më rënd për këtë familje. Të lutem, më falni, fal. Avokati ose përfaqësuesi ligjor, po na përdoron përgjegjësinë prindërore. Një minutë, përfaqësuesi ligjor. Si e faktoni, si e faktoni ju? Nasimi 9 vjeçar në Greqi. Si e faktoni ju? Ju si e faktoni? Ju si e faktoni që më pas i drejtoheni gjykatës? Juridike, nuk e di gjitha ato gjëra. A nuk e di, po prandaj kam një avokat, prandaj kam një avokat. Atëherë, që nuk e lë për të folur. Kolege, kolege, do të përballeni së bashku në prokurori. Atëherë zonja Asie. Atëherë të prezantoj me zonjën Asie, ish pedagoge. Do të përballeni së bashku në prokurori. Meqenëse nuk e njihen Entela. Me këto çka juve deklaruat këtu. Po, po zonja Asie. Por për ty asnjë tjetër. Por ti duhet të jesh korrekt me ligjin dhe me vendimet e gjykatës së prerë. Jo, është e pamundur që të pushojë Entela ndërkohë. Entela, të lutem. Entela, të lutem, sepse edhe zonja Asie ka diçka për të thënë. Po zonja Asie. Spar një herë më vjen keq, edhe nga gjyshi, edhe nga avokati, ja konstatova të njëjtën gjë, ne këtu jemi për t'i dhënë zgjidhje problemit, edhe nuk jemi këtu për akuza edhe shpifje. Po unë për shkak të drejtuar të tre prisë vërtet, të keni turp të moshës edhe që është larg, nuk po merrem me pjesën e akuzave të shëmtuara të neveritshme të gjyshit, se unë këtu kam ardhur për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve dhe të drejtat e nënës. Pastaj pjesa e konflikteve që ka çifti me njëri tjetrin apo krushqit, këto janë gjëra që ka kush i zgjidh. Një keqardhje shumë të madhe kam edhe për avokaten që i mungonte shumë edukata edhe profesionalizmi. Është e përcaktuar, ajo nuk më lë ende që të flas. Po. Akuzoi sa desh, nuk është era e parë që un jam në studio. Sigurisht ne këtu na shikojnë dhe na gjykojnë të gjithë. Nuk mund të fshihemi, ashtu si kundër ajo për të gjithçka foli, edhe gjyshi është e regjistruar. Unë respektoj gjithçka tha avokati, sepse s'është era e parë që avokati shprehet në mënyrë të jetë profesionale, po? Veprimet dhe vendimet abuzive të gjykatave të Tiranës në lidhje me këtë çështje, sigurisht do të marrin atë që u takon, sepse fjala e fundit nuk është aty, te vendimi i shkallës së parë. Por pavarësisht nga acarimi i situatës këtu, ata që e psojnë në këto momente janë fëmijët dhe gjithçka po bëhet në fakt është që ata do e paguajnë në të ardhmen, sepse kjo do të ketë pasoja se si do të ndërtojnë ata modelin e një familje të ardhshme. Dhe unë këtu kam një keqardhje shumë të madhe për fëmijët dhe do t'ju bëja thirrje të gjitha palëve që janë acaruar kaq, që t'i ulin tornet e acarimit dhe këtu ne të dalim me një propozim dhe zgjidhje që fëmijët të shkrojnë pranë nënës dhe pastaj do të jenë organet e drejtuar të përbashkët, sigurisht me së dy këtyre familjeve që tashmë janë ndarë. Shpifjeve të pështira, të neveritshme që dëgjova për veten time nuk e marrin konsiderat, sepse sa herë që nxjerrin diçka për dikë, jemi ne ata që këtë mund të falnim, këtë mund të jepnim. Unë jam këtu për gjuhën e mirëkuptimit. Nuk jam këtu të merrem me fjalët e shëmtuara të neveritshme të njerëzve të papërgjegjshëm, të paformuar, të paedukuar që dalin nga goja. Ndërkohë nuk e di, e ka Entelën? Ka ikur nga kjo lidhje telefonike Entela, që është Entela Hyseni, avokate e babait të dy fëmijëve që kemi dy ditë që zhvillojmë një emision enkas për këta dy fëmijë. Nuk e di, por gjyshin e fëmijëve nga Amerika e kam? Janë shkëputur këto lidhje telefonike dhe ne kështu po shkojmë realisht edhe drejt fundit. Por ju tashmë do i drejtoheni institucioneve, së bashku edhe me avokatin, ne mund të jemi sërish në këtë studio. Shpresoj, do jemi në kontakt edhe me babain dhe nëse ai
është i gatshëm të vinë në këtë studio, me pa tjetër ne të organizojmë një emision, pasi në një farë mënyre u akuzova edhe nga avokati atyre që unë baj anën tuaj. Por, unë jam transparente, unë i bëj thirje, po, po e në tela. Zonja spikere, fëmijët kanë kontakt me nënën e tyre çdo ditë, 7 herë në ditë. Flasin në telefon me nënën e tyre, kur ti teket nënës e tyre. Dhe gjyshja kërkon fëmijët, që japi autorizimin nëna, që fëmijët të bëjnë pasaporta dhe të vinë në Shqipëri. Atëre, Entela, unë të falenderoj që reagove dhe të pata në këtë lidhje telefonike dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe nëse klienti juaj është i gatshëm të vinë në këtë studio, dera është e hapur. Zonja spikere, klienti është pranë fëmijëve, nuk ka gjë emërtimi avokat Luta. Emisione dhe as për gjëra tjera. Atëre, në fillim të lidhjes telefonike më dhe leksione. Dhe prandaj po e mbyll. Një leksione për barazinë e palëve në trajtimin. Atëre, kush është barazia? Unë nuk kam një studio ligjore. Kjo është studioja ime. Po atëre, e përfaqësuar edhe nga ligji, edhe nga ana psikologjike. Dhe këtu jemi transparent. Nëse dish që barazia e palëve në trajtimin e çështjeve thelbësore, sepse ti këtu o keq informon një publik të tërë ose informon një publik të tërë. Prandaj barazia e palëve është thelbësore. Dhe unë prandaj po ju them me dashur avokate, nëse klienti juaj ndron mendje dhe do të vi të përballet me ish nusën apo ish vjerrën, është i mirëpritur. Dera im shumë i pagjumë është hapur për këdo. Të falenderoj dhe të përqafoj dhe të falenderoj që reagove për emisionin. Dhe kështu po shkojmë drejt fundit. Drejt fundit, ne nëse është e nevojshme do bëjmë dhe një emision tjetër, nëse do reagoj dhe pala tjetër, nëse baba i fëmijëve pranon të jetë pjesë e kësaj studie, me patjetër kjo derë është hapur, e theksoj disa herë, por dua ta mbyll me një mesazh, pasi ne do mbetemi në kontakt. Po. Bashk për çështjen se si do vazhdoj. Uroj vetëm të sjellë fëmijët. Dhe me që kërkon me ngun pasaportën, të shkoj te ambasata greke dhe të pajisen fëmijët. Kaq. Përse e kërkon zotria me këmbgulje ta marrin në shtetin grek? Kur një gjykatë ja ka dhënë babait, pa marr formën e prerë të apelit, përse duhet ta bëj? Përse këmbgul në shtetin grek, ku shteti grek ka dhe një përfaqësues këtu ambasadën e vet? E qartë. Kaq. Shu jam shumë të thjeshta gjëra. Po, avokat, po, edhe nga ishta. Ju është nxjerr pasaporta shqiptare? Jo, pse se bëri qëllimisht? Se kanë marrë vajzën, janë regjistruar fëmijët këtu? Po janë me certifikata. Atëherë pse s'ia kanë nxjerr nëna? Pse s'i kanë nxjerr pasaportën fëmijëve? E ka drejtë të gjejë. Po kishin një greke, nuk e dinte që babai do bënte këtë veprim. More, të lutem shumë. Fëmijët kur rrugtojnë jashtë Shqipërisë, kam pasaportë shqiptare. Gjithsesi, detaje greken që kanë udhëtuar. Gjithsesi, detajet janë shqiptar në radhë të parë. Okay. Pastaj janë grek. Po avokat. Kupton? Në rregull. Domethën identiteti kryesor i tyre është shqiptar. Po, komësia e tyre është shqiptare, ata kanë marrë shtetësi origjinës patjetër. Po, po, origjina. Ashtu. Pastaj ndër është e dyta kjo që ka marrë shtetësinë tjetër. Po, edhe Shqipëria, edhe Greqia e lejon dy shtetësinë. Po. Por juve nuk do t'i kishin juve. Flas për vajzën tuaj, se s'është vajza juaj këtu. Nuk do t'i lindë fëmijët pa pasaportë. Por pa pasaportë shqiptare. Gjithsesi. Megjithatë, s'është ndonjë faj i rëndë. Megjithatë, avokati. Megjithatë, është një veprim i pamenduar. Megjithatë, kemi pse kapemi te kjo. Megjithatë, atëherë fëmijët janë të lirshëm të sillen nga Greqia në Shqipëri me një edhe me një certifikat që ta marrin ke ambasada, nëse nuk e kanë me vetë. Por gjithsesi, detajet të cilat mund të sqarohen dhe nuk ka pse fëmijët mbahen në mënyrë skrupuloze në Greqi. Domethënë, duke vepruar pa dashje, duke i dhënuar liri dhe drejtë atyre themelore. E qartë. Pra, fëmijët duhet vinë në shkollë, të arsimohen, të kulturohen dhe të edukohen, dhe të mos mbahen atje. Se të mbahen kundërshtim me ligjin. Ne do mbetim. Të gjitha këto konflikte që bëmë neve këtu, nuk janë konflikte antagoniste, por janë konflikte për të mirën, për të gjetur një rrugë zgjidhje për ata fëmijë. Për të sjellë ata fëmijë në Shqipëri, këtu, që të vazhdojnë edukimin e tyre. Sepse po privohen nga kjo e drejtë. Po këtu se kuptojnë kundërshtarët tanë, që e quajnë vetë kundërshtarë. Neve nuk duam të keqen asë të një pale, asë të palës tjetër. Për këtë azi, mbrojmë të drejtat themelore, liri dhe drejtat themelore të fëmijëve që je kanë të siguruara me liqë, por në të një të ko, edhe me Konventën Europiane të Drejtave dhe Liria Themelore të Njeriut, që askush nuk mund t'i shkel. Të falenderoj, avokat. Këtë duhet na dëgjojnë të tjerët edhe ta zbatojnë. Të falenderoj. Se çfarë konflikte kanë këta ndërmjet tyre, është gjykata ajo që u jep rrugë zgjidhje. Patjetër. Dhe se çfarë provash do paraqisin palët në këtë gjykatë, për çfarë lidhje me çështjen fare, avokat? Çka lidhje fare me këtë? Kjo bisedë vetëm për fëmijët.
Diskutimet ishin shumë të gjata duke dalë nga çështja, pjesët se çfarë ka çifti dhe krushit nes na interesojnë fare. Ne na intereson fakti. Duhet të përzihemi për të marrë më pas akuzat. Ndoshta babai duke u nisur, duke menduar se kjo është gjëja më e mirë që ai po bën, sepse ne nuk mund ta akuzojmë që ai nuk i do fëmijët në mënyrë absolute. Jo, absolutisht. Më fal, ai do fëmijët, po ka gjetur një mënyrë të gabuar për ta shprehur dashurinë dhe për t'i bërë shërbim fëmijëve. Unë dua t'i them atij këtej, megjithëse është mund të jetë një baba i përkushtuar tuar ndoshta mbas fëmijëve, veprimi që po bën është i gabuar dhe është ai i pari që po i dëmton fëmijët. Fëmijët duhet vinë sa më parë pranë nënës, pastaj me procedurat ligjore dhe jo me vendime abuzime, të bëhet ajo që është ligjore. Në këto momente, të gjithë të historinë këtu, në rast të parë po e vuajnë fëmijët. Patjetër. Kaç kam për të thënë? Ju falenderoj, ju falenderoj. Unë vetëm thash, unë vetëm për ata fëmijë. Të bëhet më mira për fëmijët. Ky është interesi. Dhe më i lart për të gjithë besoj, dy fëmijët dhe jo vajza juaj apo edhe jo, babai. Jo, absolutisht. E kuptoj. Ishte një ndërtuan një familje fillimisht vitet e para nuk funksionoi, nuk është absolutisht. Un kam vetëm anë. Janë dy gjëra të ndara, e qartë, të drejtat e fëmijëve dhe e ndarja e pasurisë, ndarja e çiftit e të tjera gjëra. Ato s'kan lidhje fare me faktin që fëmijët nuk duhet të trajtohen në këtë mënyrë. Pavarësisht se si diskutuan ata që aq e kanë formimin e tyre, aq i din kompetencat e tyre, që mund të japin gojës sa të këto nuk kanë fare të reflektojnë, të gjitha rëndësika të dyja palët të kthehen pranë nënës. Kjo është e rëndësishme, të takojnë nënën e tyre ashtu siç ka vendosur edhe gjykata, edhe pse kujdestarin ja ka lënë babait, por nëna ka të drejtat e takimit dhe ndërkohë nuk mund të do të takohet me fëmijët e saj dhe pse akuzohet nga pala tjetër se ka një pasaportë dhe mund të udhëtojë drejt Greqisë. Gjithsesi ne do mbetemi në kontakt dhe uroj me zemër të bëhet më e mira për të dy fëmijët pasi ata janë të pafajshëm dhe si duan babain, duan edhe nënën e tyre. Ne do ndjekim këshillat e biznesit, dashur miq, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit me një tjetër histori, por do jemi sërish në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dashur miq, pak minuta na kanë ngelur në dispozicion dhe këto minuta do t'ja kushtojmë historisë si një 44-vjeçare nga Lushnja e cila është zhdukur në vitin 1991 dhe e kanë fjalën për Suzana Sheun dhe me mua sot në studio është motra e saj Edlira. Përshëndetje Edlira dhe mirë se erdhe. Por për të gjithë ata që nuk e kanë nuk na ka parë dhe nuk e kanë njohur historinë e motrës tuaj, ne kemi përgatitur një material dhe më pas do na tregosh sepse je lidhur me Amerikën. Me një femër që dyshohet që është Suzana Sheo. Po ndjekim në fillim historinë e Suzana Sheo, si ka humbur kontaktin me familjen dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar të tjera fakte dhe dëshmi. Suzana Sheu është vajza nga Lushnja e cila rezulton e humbur që prej vitit 1991. Ajo është kërkuar prej dy vitesh në emisionin Pa Gjurmë me kërkesën e vazhdueshme të nënës, e cila nuk ka reshtur së bëri apel për të bijën. Vajza e madhe në familje nga Krutja e Lushnjës ishte në shkollën 8-vjeçare ku në vitin 1990 dashurohet me profesorin e matematikës Aleksandër Vogli, ky i fundit 35 vjeç, ndërsa ajo 15-vjeçare. Prindërit nuk do ta pranonin kurrë këtë marrëdhënie, por as vendimin e Suzanës për të larguar nga shtëpia e për të jetuar me Aleksandrin. Deri ditën kur vajza nga Lushnja, pasi doli nga shtëpia e tij, u zhduk pa lënë gjurmë. Familja ende shpreson se një ditë do t'ja dëgjojnë zërin Suzanës, me shpresën se ajo është ende gjallë. Në puntatën e datës 12 tetor të këtij viti, në emisionin Pa Gjurmë, bëriti i pari informacion i rëndësishëm për Suzanën, që tregoi një vendodhje të mundshme të saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është historia e Suzana Sheu, dashur miq, ku familjarët dyshojnë se ndoshta ajo në vitin 1991 u shit për qëllim trafikimi nga bashkëshorti i saj, Aleksandër Vogli, i cili aktualisht jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Atëherë, Edlira, ju dyshoni se motra juaj mund të jetojë sot e kësaj dite me Aleksandrin? Jo, nuk dyshoj, po thjesht nga informacioni që ne morëm. Në fakt, ne ju vëmë dispozicion edhe disa foto që dyshohet dhe kishte një ngjashmëri për isë vërtetës motra juaj me
bashkëshorten aktuale të Aleksandër Voglit? Po, pak fare, po kur unë hyra në Facebook-un e saj të Aleksandrit, pash fotot... E studiuat profilin e ti? Po, e studiova profilin e saj dhe nuk është motra ime, mama ime kishtë shumë të drejt. Edhe ka të drejt që thot nuk është ajo. Dhe ndërko, ju jeni lidhur me këtë zonjë, me bashkëshorten aktuale të Aleksandër Voglit, keni folur gjatë në telefon, ne do ndjekim një material që ka përgatitur kolegja Gjilda Durishti dhe rikthehemi në studio. Po bëhet gati ky material. Pas informacioneve që mbërritën në redaksin e emisionit Pa Gjurmë, se Suzana Shehu jeton në SBA bashkë me Aleksandër Voglin, mësuesin me të cilën u dashurua në vitin 1990, ne siguruam një numër kontaktit të tij. Motra e Suzanës, Edlira Shehu, arriti të lidhej me këtë numër, dhe nga ana tjetër, u përgjigj bashkëshortja e Aleksandrit. Thjesht nga informacionet që na kanë ardhur nga Amerika, që ju jeni motra ime dhe jeni gruaja e Aleksandrit akoma. Thjesht dua të di, je apo s'je? Ajo më tha që nuk është e vërtetë që unë jam motra jote, por dua tha që ta heqësh ato foton nga ekrani, tha, sepse ajo është foto e ime. Ajo është foto e jote, thash, po emri dhe mbi emri, Suzana Shehu. Suzana Shehu nuk është emri im, po foto është e imja. Pastaj më tha, unë nuk jam ajo, unë jam nga krujtja, tha, por nuk e di se si ka ardhur dhe ajo foto aty. Dua të flas me Aleksandrin, sepse ai di gjithë të vërtetën, se motra ime nga i ka ikur. Po thash, po si iku vetëm ajo, asnjëri nuk e di. Tha, nuk e di këtë pjesë. Më tha, do bësh shumë mirë ta heqësh atë foton, tha, se jemi edhe në punë dhe na diskriminon emrin, tha, nëpër zyra, nëpër punë që punojmë, tha. Tha, shumë atë foto nuk e heq, thash, se do kërkoj motrën time. Unë kam të drejtë që e kërkoj motrën time dhe që mendoj që ai e ka trafikuar vetë. Dhe kam shumë të drejtë, thash, unë të di, dhe thash, unë dhe ti, po ti ishe në vendin tim, do mendoj të jetë njëjtën gjë, ajo ma fiku telefonin. Ne tentuam të telefonojmë sërish numrin që siguruam, por këtë herë në praninë e kamerave. Je gati? Okej. Shpresojmë të na përgjigjet. Ora atje është 11 para dite, rreth orës 11 para dite. Nuk përgjigjet. Po tentojmë të rilidhemi sërish pasi nuk përgjigjet. Edhe pse tentuam disa herë, nuk arritëm dot të lidheshim me Aleksandrin. Ato nuk duan që unë të kërkoj motrën time, por unë do të kërkoj deri sa t'jem qafë. Edlira, normalisht ju e keni motër dhe do të kërkoni deri sa t'jeni gjallë, por ndoshta e kuptoj, keni humbur një motër dhe e akuzoni Aleksandër Voglin dhe dyshoni se ai nuk do që ju ta kërkoni. Ndërkohë nga ana tjetër, unë dua të deklaroj që ne jemi lidhur. Unë paktën personalisht jam lidhur me Aleksandër Voglin, i cili më ka thënë që edhe unë në farë mënyrë jam interesuar të mësoj për fatin e saj çfarë ndodhi, sepse boll akuza më kanë bërë gjithë këtyre viteve familjarët e saj. Ai e tregoi historinë se si ajo ishte larguar nga shtëpia. Por ju ende si motor keni dyshime dhe ka i person? Po, kam shumë. Që e i ka gisht në zhdukin e motrës tuaj? Pa tjetër që ka. Si dhe i këta jo? Si dhe i këta vetëm ajo? Më kupton, kur ajo tha që dhe i këm bashkë të dy. Ajo e tha, foli me mami që unë, të largohem me Aleksandrin për ngreshi. Unë nuk di ta them nëse Aleksandri e di të vërtetën dhe nuk do ta tregoj apo ndoshta është i pafajshëm. Por
Ajo që unë dua të them është se të citoj atë që më ka thënë pikrisht Aleksandër Vogli, personi që ju dyshoni prej vitesh që mund ketë gisht në zhdukjen e motrës tuaj, ai dyshon tek halla juaj. Ajo e di të vërtetën. Halla ime nuk... Ajo është larguar nga kjo jetë, fatkeqësisht, po. Halla ime nuk jeton, po bën që në vitin 2012, që nuk jeton më. Edhe halla ime nuk di gjë si... Si familia ime, do më thënë, unë kam pat një halë shumë të shkëllqyër. Të gjitha din që ka qërë njëri mirë presëmbari dhe asë një nuk e di dhe ajo shumë e ka kërkuar në Greqi. Ka kërkuar dhe vetë. Por nuk e kemi qetur. Por gjithsesi, ngelet mister, se çfarë ndodhi pikërisht në 4 gusht të vitit 1991, kur motra juaj u largua nga shtëpia e bashkëshortit, ka ngaluar shumë vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Për një moment të gjithë dyshuam se mund të ndodhesh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke u bazuar tek një telefonat, ndërkohë që kjo telefonat na çoi te Aleksandër Vogli, ne u lidhëm me Aleksandër Voglin, ju folët vetë me zonjën e Aleksandër Voglit dhe përfundimisht duhet të hedhur poshtë kjo pjesë që nuk është motra juaj. Vajza, zonja që keni parë në foto, nuk është Suzana Sheu. Nuk është, sepse ajo... Më tha mua, atë foton tha, që keni fërna ty është foto e ime. Po emri dhe mbiemri është i joti, vetëm emri dhe mbiemri nuk është i imi. Kush foto? Për foto në motrës që përkërkojmë. Motrës atë në regjia të mundimuj me pasaportën televizive. Ju luta, më nxini pasaportën në wall të Suzanës, një foto që ne disponojmë, pra ju po më tregoni që zonja në Shtetet Bashkuara të Amerikës ju tha që fotoja që ka dalë në ekran, po, se ne fotot e zonjës nuk i kemi bërë publike. Ne kemi bërë publike vetëm fotot e Suzana Sheu të motrës tuaj. Për këtë foto e kishte fjalë? Po, për këtë foto dhe... Çfarë tha konkretisht për këtë foto? Është foto ime dhe duhet ta heqni. Thashëm po emri dhe mbiemri se kuptova që aty ishte një lojë. Dhe thash po emri dhe mbiemri nuk është i imi. Po atëherë si është fotoja jote ajo thashëm? Kur kjo është e motrës time? Që kjo është këtë e kemi dërguar ne në studio. Atëherë edhe një herë të lutem, zonja që ju folët, që ne nuk dyshojmë që është Suzana, ju ka thënë që kjo foto që ne kemi nxjerr është e saj? Po. Por kjo foto ju na e keni vënë në dispozicion dhe kjo është foto e Suzana Sheu. Po. Thashëm po emri dhe mbiemri nuk është i imi. Thashëm po mirë gjithatë si është foto e jote, pastaj po bënte muhabet, e ndrovi dhe tha për ato foto që kishe ti në dorë, se kuptoi që unë po kam gulja që mbase ka thënë dhe që unë të mërzitesha dhe të më fikte telefonin, por unë dejta shumë e qetë, e lash që ajo të fliste më shumë. Edhe pas të më thama, unë tha ta di për faleminderit, tha që ti nuk i bërë publike fotot e mija me Aleksandrin. Nuk kam arsye ti bëjë, thash, unë thjesht. Se nuk është ky qëllimi, e po, kuptoj. Po, i thash. Pas ta i tha, do bësh mirë ta e që shatë foto, tha, se ne jemi në punë, tha. Po kë foto, se ne nuk kemi... Foton e motrës dhe Suzanës. Sepse ne nuk kemi bërë publike, dhe unë jam e sigurt që ne nuk kemi bërë publike fotot Aleksandër Voglit me bashkëshortin e ti aktuale dhe pse fillimisht u dyshua se mund të ishte Suzana Sheu. Ne kemi bërë publike vetëm këtë foto që përshkojmë në këtë momente, që është foto e Suzana Sheut që na ka vënë në dispozicion familia, një foto ku Suzana ka qënë shumë ere, ka qënë vetëm 14 vjeç në këtë foto, ndërko, ajo ju tha dhe në fund të bisedës telefonike që atë foto hiqani. Po, vetëm se jemi në punë, tha dhe... Do shta mund t'jendojnë keq kuptimet lira? Jo, nuk është keq kuptim, sepse të gjoj dhe gazetare se unë kisha me viva voce telefoni, kur për flisja. Por, gjithsesi... Nuk më letë të gjenje se ishte me viva voce. Gjithsesi... Dhe unë nuk është se e mbaja në veç, po e mbaja... Po, e pash edhe nga materiali. Gjithsesi, këtë dhe atë të parë që zonja në fjalë nuk është Suzana Sheu. Ndoshta e ka thënë për fotot që ne i kemi pasur në studio, por nuk i bën publike dhe jo për foton që ne po shikojmë në këto momente. Sepse lindi pikpyetje të mëdha, nëse zonja në fjalë pranon që në këtë foto ka, është ajo dhe ka dalë ajo, atëherë janë pikpyetje vërtet të mëdha dhe të bën të dyshosh që diçka po fshihet nga ajo familje. Por dyshoj se mund të ketë një keq kuptim mes teje dhe zonjës të fjalë. Nga unë jo, ajo më lëshëm të thash unë duhet të ndihmosh. Edhe ju jeni e bindur që ajo nuk është motra juaj. Jo, nuk është. Nuk është motra juaj. Ndaj ne duhet të rikthehemi sërish në pikën 0. Po. Për ta trajtuar historinë e Suzanës thjesht vetëm këtë. Po. Këtë, domethënë dua që pse ajo u soll në atë mënyrë. Domethënë që
Un kam të drejtën time ta kërkoj motrën time sepse ajo është motra ime. Ndoshta edhe ajo e rituar. Ti ke të drejtën për të kërkuar motrën, por ajo thotë mos e kërko tek mua se nuk jam unë. Duhet ta mirëkuptojmë edhe atë zonjë. Por e rëndësishme Elira është që ne kërkimet nuk do t'i ndalim dhe do vazhdojmë kërkimet për rastin e motrës tuaj. Unë ke kërkoj motrën tek ajo dhe nuk kam punë fare. Po e kuptoj. Thjesht doja të flisja me burrin e saj vetëm për ditur gjithë të vërtetën. Se si kanë arritur gjëra, si ishte ajo një muaj, para një muaj, një jave apo ditët, se njëri unë ndryshon. Ju fatmirësisht jetoni në Tiranë dhe ne takohemi shpesh. Historinë e motrës tuaj ne do ta vazhdojmë në zyra tona me shpresën që mund të marrim informacione dhe lajme të mira. Dhe si gjithmonë unë dua ta mbyll me mesazhin tënd, me mesazhin tënd që nuk e di se kujt i drejtohesh, ndoshta publikut, njerëzit që mund të dinë të vërtetën. I drejtojmë dhe Aleksandrit që nuk bëhet fare gjallë. Që do dalin në emision dhe para çdo bote, do më thënë se na ndjekë gjithë bota, që do të tregoj të vërtetën, a i të ketë tur për këtë, sepse mi gjitha ne jemi njerëz dhe njerëz me shpirt, pa e është njëri pa shpirt për mendimin ti, që a i duhet të tregoj, me gjitha të përderi sa i zbët fari i gjallë, zdo t'ja di fare, a i ka vetë dorë, që kjo është shumë e vërtet, por për këtë ka që kisha, kurse për njerëzit, për gjithë njerëzit në arë në bote, ku ndoj që ndodhe, nëse ka një informacion, ta vejnë dorën zemër dhe në api një shprezë, do më thënë. Euroj që të kemi informacione dhe lajme të mira për Suzana Sheun, Elira, unë të falenderoj që të pata këtë pas dite, pasi ke lënë punën dhe ke vrapuar për të kapur dhe orarin e emisionit pa gjurëm, të falenderoj dhe të mbetemi bashkë në kontakt. Shumë falenderit. Të dashumish, kemi ardhur në fund edhe për këtë pas dite, ne bashkë dhe akojmë i sërish të nesër, live ora 15. Miru pafshim.